Zbardhen detaje të reja në lidhje me vrasin e 31 vjeqares me nën shteci franceze, Milicent Jausake dhe vetë vrasin e të dashurit të saj shqiptar 26 vjeqarit Clinton Pira. Burime nga grupi hetimor shprejen se referuar dëshmive të banorve të palatit, dy të rind janë konfliktuar për rreth një orë para se të ndodhë të njarja. Një qift bashkëshortësh banues në të njëtin katë deklaruan se fillimisht të rethores 17.30 janë dëgjuar britma të një femre. Pas 50 minuta shi janë dëgjuar sërishtë britma më mbytëse të vajzës e cila po posbriste shkallët. Më pas banorët kanë parë Clinton pyrën duke njitur shkallët i qetë dhe i heshtur. Aji nuk ka bëras një veprim, por me njëherë ka kryer vetvrasjen. Burime nga mjekësia ligjore shprenë se shtetësja e huaj kishte dëmtime të shumëta në pjesën e kraharorit, qafës dhe në duar të shkaktuar anga thika. Në dosje thuet gjithashtu se në momentin që ajo ka shkuar në banesën me qera, është pritur nga një grua që dyshohet se ishte e ëmë e të dashurit të saj. Burimet shtojnë se në debatin e ashpër për afro 60 minuta, Iriu i ka kërkuar të dashurës e së ti martes, duke shfrizuar vizitën e saj në Shqipëri në mënyrë që a i të përfiton të dokumentet e huaja, por kjo kërkes ishte refuzuar nga 31 vjeqarja afrikane.